Ne kemi hyrë prej disa vitesh në trajektorin në zbritjet aksidenteve rrugore. Ky është fakt, sepse është rritur cilësia e sigurisë në akset rrugore, është forcuar kontroli, edhe përmes makinave inteligjente të matjes shpejtësisë, po është rritur shumë cilësia e procesit dhënies leje drejtimit, e kolaudimit dhe certifikimit të makinave të automjeteve, si dhe pa tjetër, mbas kaq vitesh, është rritur dhe ndërgjegjësimi i vetë drejtuesve të mjetëve. Unë e di shumë mirë që ka disa që as nuk duan të dëgjojnë shifrat, por ne shifrat kemi. Që të orientohemi në terrenin e fakteve, se nga vim, ku jemi dhe ku mund dhe duhet të shkojmë. Prandaj le të kujtojmë që në vitin 2012 kishim 334 të vdekur nga aksidentet rrugore në vit, që do thotë çdo ditë pak a shumë. Përveç disa dielave. 334. Vjet kishim 900 persona. Këtë vit deri tani kemi ose më sakt numrin e kam marr deri pak javë përpara 95. Dhe Shqipëria i ka përjetuar dhe i përjeton të shtrira më vonë në kohë pasojat e zhvillimeve, cilat tjerët i kanë përjetuar shumë kohë përpara nesh ose më gradualisht se ne, sepse nuk kanë qenë si ne, totalisht të izoluar, pa makina, pa mjete, pa pronë private, pa asgjë. Në rënje të vazhdueshme, dhe këtu duhet të qëndroj një sekond, është dhe trajektoria e vrasjeve, sepse një gjë është që çdo vrasje është një e keqe e pa relativizueshme, por një gjë tjetër është që të bombardohet opinioni nga ulëritësit profesionistë që këtu kemi arritur aty ku s'mban më, që këtu vriten njerëz për ditë, dita. Jo, fare. E kundërta është e vërtetë dhe shifrat flasin me kokëforci. Në vitin 2012 janë vrarë 125 njerëz. Dhe krahasimisht gjatë tyre viteve shifra e vrasjeve është përgjysmuar. Dhe nëse vjet deri në fund korrikut kishim 38 vrasje, si vjet ishin vetëm 30. De